Partia Demokratike ka publikuar sot një tjetër provë që si pasaj konfirmon se Agim Kajmaku, kryebashkiak i Vlorës, ka qenë arrestuar në Greqi. Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i PD-s, deklaroi se në vendimin autoriteteve greke thuhet se shtetasi i arrestuar për krimin që dënohet me jo më pak se 10 vjet burg, falsifikim parash, është shtetasi shqiptar Jurgo Toto, që posedon pasaportën me numër Z01484497. Pavarësisht përpjekjes për të mashtruar autoritetet greke në momentin e arrestimit, Jurgo Toto ka patur me vete pasaportën e tij, e cila ka një numër unik identifikimi dhe e cila është regjistruar në vendimin për arrestimin e Jurgo Totos. Konkretisht, në faqen 13 të vendimit të gjykatës greke, të publikuar dje, thuhet se shtetasi i arrestuar për krimin që dënohet me jo më pak se 10 vjet është shtetasi shqiptar Jurgo Toto, që posedon pasaportën me numër Z01484497. Duke i oferuar sistemi Teams, Bardhi shpjegon dhe arsyet pse Jurgo Toto është një njëri person, Agim Kajmaku. Sipas sistemit shtetëror Teams, Agim Kajmaku, që është eksaktësisht personi që shikoni në foto, kur ka patur emrin Jurgo Toto, i datëlindjes 6/7/1971, i biri i Imer Demaxhe, ka qenë posedues eksaktësisht i pasaportës me numër Z01484497. Kjo është një provë e pakontestueshme që Jurgo Toto, i arrestuar në Greqi me pasaportën me numër Z01484497, është Jurgo Toto që ju shikoni në fotografi dhe që sot mban emrin Agim Kajmaku. Bardhi tha se këtë fakt e di dhe Edi Rama dhe partnerët në kontar. Teksa prokuroria e përgjithshme ka kërkuar shenjën dhe gishtave të Kajmakut. Bardhi tha se kjo është e palishme pasi ato merren në sistem. Duke akuzuar kryeprokurorin Artamarkur, Bardhi deklaroi se katica korruptuar Edi Ramës në prokurorinë e përgjithshme nuk e bën këtë, sepse po zbaton strategjinë e Edi Ramës për të mashtruar opinionin publik.